إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندروا بسنتار Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbritur një legjislacion të plot për njerëzimin. Ka zbritur libra qiellor dhe i fundit i tyre është Kur'ani i madhërueshëm. E zbriti Kur'anin të plot dhe e plotsoi fenë islame me të gjitha ligjet që i duhen njeriut në jetën e tij, në çdo lloj momenti dhe çdo lloj rasti. Që njeriu të zbatoj ligjet e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe mos ketë nevojë të shpik ligjin nga koka e tij. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wa lahum yahzanun. Dhe nëse u vjen juve prej meje udhëzim, thot Allahu i madhëruar, kush e ndjek atë udhëzim, nuk ka frikë për të në të ardhmen e tij dhe as shqetësim dhe mërzi për atë që ka kaluar për të në dynja. Kush ndjek udhëzimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, ndërsa ai person i cili nuk i ndjek ligjet e Allahut subhanahu wa ta'ala, por i kthen shpinën Kur'anit, i kthen shpinën urdhrave që ka vendosur Allahu, ata e pret dënimi i ahiretit, dënimi i xhehenemit në bazë të gjunafit që ka bërë. Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ndarë gjunafet në dy lloje dhe ka përmendur të gjë në Kur'an. Lloji i parë janë gjunavet e mëdha. Janë gjunavet e mëdha të cilat e dëmtojnë shumë njeriu në imanin e tij dhe bën shkak që ai të hyjë në xhehenem nëse ai nuk pendohet dhe nëse nuk e mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjunavet e mëdha janë ato gjunafe të cilat e dëmtojnë drejt për drejt imanin. Ka prej tyre gjunafe të mëdha siç është shirku ose kufri që e nxjerrin njeriu nga imani fare. Dhe ka prej tyre gjunafe të mëdha të cilat janë të mëdha, por ato nuk e nxjerrin njeriu nga imani, por e dëmtojnë imanin e tij dhe bëhen shkak që ai të hyjë në xhehenem nëse nuk e mëshiron Allahu subhanahu wa taala dhe dënohet që në dynja ose dënohet në varr ose dënohet ditën e Kiametit. Ose dënohet në xhehenem nëse nuk pastrohet nga gjunafet gjatë këtyre sprovave të mëparshme. Gjunavet e mëdha janë ato urdhra që shkelen, urdhat e Allahut dhe dërguarit i tij sallallahu alaihi wasallam. Janë ato ndalesa të cilat njeriu ja ka ndaluar Allahu më dhurat dhe dërguarit i tij sallallahu alaihi wasallam të kryej, dhe ai i kryen, të cilat kanë një lloj veçorie të veçantë. Prandaj ato quhen gjunafe të mëdha. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Thot Allahu më dhuar, nëse ju largoheni nga gjunafe të mëdha që u ndalohen, do t'u afshim juve të këqijat tuaja, do gjunafe të vogla bëhet fjalë. Nëse largoheni nga të mëdhajat, do t'ju fusim juve në një vend të nderuar në xhenet. Ky është premtim prej Allahut subhanahu wa ta'ala që kush largohet nga gjunafe të mëdha, Allahu i madhuar do t'ia falë atij gjunave të vogla
dhe do ta fuset në xhennet. Kush është ai që largon nga gjunafe të mëdha? Kjo është çështja. Për këtë arsye është domosdoshme që njeriu të njohë kush janë gjunafe të mëdha, që të distancohet prej tyre dhe të largohet prej tyre dhe të pendohet Allahut mëdhëruar nëse ka bërë ndonjë prej tyre ose disa prej tyre, përpara se të vijë momenti për të cilin nuk ka më kthim për njeriu mbrapsht. Gjithashtu ka thënë Allahu mëdhëruar: "Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithm", ata të cilët largohen nga gjunafe të mëdha, do të thënë besimtarë të vërtetë. Gjithashtu ka thënë Allahu mëdhëruar: "Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah". Ata të cilët largohen nga gjunafe të mëdha dhe nga immoraliteti, përveç el-lamam, ka thënë Ibn Abbas, në gjunafe të vogla, do të largohen nga të mëdha, por të vogla normalisht mund bien shumicë dormuese njerëzve, por mos thënë që nuk shpoton një prej tyre. Thotë edhe Zoti jot është falës dhe falja e tij është e gjerë, domthonë kundrejt gjunafeve të vogla që bën njeriu nëse i largon nga të mëdhajat. Këto ajete kuranore tregojnë që gjunafet paska prej tyre disa që quhen të mëdha, për të cilave duhet të ruhet njeriu. Gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam: 5 namazet njëra pas tjetrës, dhe xhumaja në xhuma, edhe Ramazani në Ramazan, fshin gjunafet e vogla, në fshin gjunafet që janë ndërmjet tyre, përderisa njeriu largohet nga gjunafet e mëdha. Nga namazi në namaz, fshin gjunafet që janë ndërmjet tyre. Nga xhumaja në xhuma, fshin gjunafet që janë ndërmjet tyre. Nga Ramazani në Ramazan, fshin gjunafet që janë ndërmjet tyre. Me një kusht që njeriu largohet nga gjunafet e mëdha. Nëse largohet nga të mëdhajat, këto vepra të mira bëhen shkak që t'i fshihen njeriu gjunafet e vogla. Dietarët kanë rënë në disa mendime, nuk kanë rënë në përputhje të plotë në lidhje me përkufizimin e gjunafeve të mëdha dhe përkufizimin më i përafërt për gjunafet e mëdha është ai që ka treguar Imam Dhahabiu, edhe të tjerë kanë treguar gjunafi i madh quhet çdo gjunaf, për të cilin është treguar në Kur'an ose në Sunet, që për të kanë dëshkim në dynja, siç është për shembull immoraliteti ose vjedhja e mëradh, ose ka për të ndëshkim në ahiret, siç është gibeti, kamata e tjera. Ka ndëshkim për të treguar për të që mund të ketë ndëshkim në varr, mund të ketë për të ndëshkim ditën e Kiametit, mund të ketë për të ndëshkim me xhenem, ose mund të tregohet për të që Allahu është i zemëruar për personin, për atij personi që e bën atë lloj vepre, ose tregohet që ai është i mallkuar, ose ka treguar Allahu ose i dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam që ky person që bën këtë lloj gjëje është i mallkuar. Atëherë në një prej këtyre gjërave kur bie njeriu ka rënë në një prej gjunafeve të mëdha. Pa gjunafet e mëdha janë ato gjunafe për të cilat janë treguar ndëshkim në dynja ose në ahiret, ose mallkim, ose zemrimi i Allahut subhanahu wa taala për atë person që e kryen atë gjunaf. Këto janë gjunafe të mëdha. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë largoni prej 7 shkatërrueseve dhe ka treguar 7 gjunafe që i kanë konsideruar dietarët të mëdha. E kanë pyetur Ibn Abbasin dhe i kanë thënë: "A 7 janë gjunafe të mëdha?" Edhe ka thënë Ibn Abbasi: "Ato janë më afër 70-s se sa 7-s." Ka thënë Ibn Abbasi: "Ato janë më pranë 70-s se sa 7-s." Domethënë gjunafe të mëdha nuk janë vetëm 7, por ato janë shumë, mund mbrin 70 ose më shumë se 70. Por profeti sallallahu alaihi wasallam këtu ka treguar gjunafet më të rënda, ose nga gjunafet më të rënda janë ato 7 të cilat përmenden në atë hadith. Njëra prej tyre është i bësh shok Allahu subhanahu wa taala. Këto janë gjunafet e mëdha për kufizimin e tyre që kanë treguar dietarët për to. Gjunafet e mëdha nuk janë të gjitha në një nivel. Ka prej tyre që janë më të rënda dhe ka prej tyre që janë të rënda por më pak të rënda se të parat. Për shembull shirku, ti bësh shok Allahu subhanahu wa taala është gjunafi më i rënd, nuk ka mbi të gjunaf. Mbi të gjunaf mund të jetë vetëm po që të flasësh për Allahun atë që nuk e di. Sepse origjina e shirkut prej kësaj ka ardhur, prej të folurs për Allahun atë që nuk e di. Domethënë të flasësh në fenë Allahut pa dije. Kjo mund të konsiderohet më i rëndë se shirku ose i barabartë me shirkun sepse prej këtu ka buruar shirku. Kështu që shirku është nga gjunafet më të mëdha. Pastaj vijnë gjunafet të tjera me radhë në bazë të peshës së rëndë dhe vlerës që kanë, domethënë ato vetë, domethënë gjunafet më të që mbart njeriu nëse kryen një prej tyre. Dhe këto janë të shënuara tek Allahu subhanahu wa taala një. Gjunafi më i madh, thash në mënyrë domethënë absolute, është shirku, ti bësh shok Allahu subhanahu wa taala. Dhe ne për çështjen e shirkut ti bësh shok Allahu, më kemi folur në shumë hutbe.
Edhe kemi treguar detajet e tauhidit që është e kundërt e shirkut, dhe kemi treguar detajet e shirkut se çdo thotë i bësh shok Allahut. Kur është ky domethënë gjunah i madh, domethënë i cili nxjerr nga feja dhe kur nuk nxjerr nga feja, ka detaje që kemi treguar një pjesë të tyre në hutbë, që ti di besimtari dhe ti mësoj ato që të shpotoj prej tij. Shkurtimisht do t'rregojmë disa argumente fetare që tregojnë se sa i rëndë shirku. Thotë Allahu subhanahu wa taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allahu nuk e fal ti bëhet atë shok dhe fal përveç kësaj çfarë dëshiroj. Allahu subhanahu wa taala nuk e fal shirkun sepse shirku është një padrejtësi e kulluar në cilën nuk ka asnjë lloj nxitje nga natyra njerëzore. Është padrejtësi e kulluar. Allahu subhanahu wa taala e krijon njeriu, ai shkon adhuron dikë tjetër. Allahu i madhuar e furnizon atë, ai shkon falendron dikë tjetër. Allahu i madhuar ruan atë, ai shkon i thot tjetrit faleminderit që më ruajte. Dhe jo Allahu subhanahu wa taala. Prandaj kjo është padrejtësi dhe Allahu i madhuar ka thënë inna shirka la dhulmun adhim, shirku është padrejtësi e madhe. Barazosh krijesën me krijuesin. Barazosh atë që nuk ka në dorë veten e tij me atë që ka në dorë çdo gjë. Ti kërkosh atij që nuk posedon veten e vet, atë gjë që se posedon askush përveç Allahu subhanahu wa taala. Kjo është me të vërtetë padrejtësi e vërtetë, prandaj Allahu i madhuar ka thënë innahu man yushrik billah, ai që i bën shok Allahut, faqad harrama Allahu alayhi al-janna, Allahu e ka bërë haram atë xhenetin, wa ma'wahu an-nar, dhe vendi i tij zjarri. Profeti sallallahu alaihi wasallam u ka thënë shokëve të tij, a e dini se kush janë gjunahet më të mëdha, ose u ka thënë a do t'rregoj për gjunahet më të mëdha? Than po, i dërguari i Allahut, tha i pari është ti bësh shok Allahut subhanahu wa taala. I dyti gjunafe nga gjunafe më të mëdha është padrejtësia ndaj prindërve, ose mos i japësh hakun prindërve, ose mos u bindesh prindërve. Allahu na ruaj. Edhe e treta ishte mbështetur profeti sallallahu alajhi wasallam dhe qëndroi ulur pa u mbështetur dhe tha është dëshmia e rreme. Edhe përsëriti ai shumë sa sahabët po thoshin shpresojmë që të ndaloj. Do ai shumë e ka përmendur këtë fjalë është dëshmia e rreme, sepse me dëshminë e rreme hahet pasuria e njerëzve. Me dëshminë e rreme vriten njerëz. Po dalin disa dëshmitarë dëshmojnë që filani ka vrarë filanin, padrejtisht ai vritet. Ligjin islam. Dhe kjo është padrejti e madhe që bëhet, më madh do të një fjalë goje vriten njerëz. Prandaj dëshmia e rreme është një gjunaf më të rëndë tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo është përse për këtë shirku dhe shirku është gjunafi i parë dhe më i rëndi nga gjunafet më të rënda në islam. Edhe për këtë kemi folur në shumë hutbe. Gjunafi tjetër është vrasja. Vrasja gjithashtu është një nga gjunafet më të mëdha, nga gjunafet e rënda. Ai sa profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, gjëja e parë e cila do gjykohet mes njerëzve ditën e Kiametit është gjaku. Kjo tregon që derdhja e gjakut të cilën e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala nuk lejohet fetarisht. Edhe i personi i cili derdh gjakun haram, ai ka ngushtuar mëshirën e Allahut subhanahu wa taala dhe mëshira e Allahut është shumë e gjerë. Mëshira e Allahut është shumë e gjerë përderisa njeriu nuk cënon gjakun, i cili nuk i lejohet ta cënojë. Momenti që ai e cënon dhe e vret një njeri padrejtisht, atëherë mëshira e Allahut ngushtohet për të njeri. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, vazhdon njeriu të jetë në gjerësinë e fesë tij. Domthonë është një gjerë, bën një gabim kërkon falë Allahut derisa të vrasë një person ose derdhi gjakun që ka haram. Në këtë moment, kur derdhi gjakun që ka haram, atë ngushton mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Kjo tregon se sa e rëndë është vrasja. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun, wa man yaf'al dhalika yalqa athama." Fot Allahu i madhuar ata të cilët nuk lutin me Allahun asnjë të adhuruar tjetër, nuk i luten dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Nuk vrasin atë njeri të cilin e ka ndaluar Allahu për ta vrarë, vetëm me drejt, dhe me drejt do ta shpjegojmë mbrapa çdo më thonë me drejt. Wala yaznun, dhe nuk bëjnë immoralitet. O me yefal dhalika yalqa athama, sepse kush i bën një prej këtyre ose këto, ai thot ka për të marrë gjunaf, yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah, do të shumë fishohet atë dënimi ditën e Kiametit. O yakhlud fihi muhana, dhe do jetë i përjetshëm në xhenem dhe i poshtruar në ta. Kjo jetë tregon që një prej gjunafeve më dha është vrasja. Këto janë një domosdoshmë vrasja, immoraliteti. Edhe shirku janë nga gjunafet më të rënda për të cilat njeriu do dënohet ahiret, madje ato një pjesë e tyre kanë dënimin që në dynja.
Ja shpejton Allahu i Madhëruar kujt dëshiroj dhe ja vonon kujt të dëshiroj. Madje Allahu i Madhëruar ka treguar në Kur'an që vrasja e një personi pa drejtësi është njësoj sikur me vrarë gjithë botën. Sikurse të ndihmosh dhe të shpëtosh jetën e një njeriu, do të bësh sebeb sepse shpëton Allahu i Madhëruar jo ti, do të është njësoj sikur ke shpëtuar gjithë botën. Thot Allahu subhanahu wa taala min ajli dhali katabna ala bani Israil. Ne për këtë gjë ne u vënë detyrë bani Israilëve. Annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Kush e vret një person, jo për shkak të një personi tjetër, domethënë nuk e ka vrarë sepse ai vrau, po e ka vrarë para arsye të tillë. Aw fasadin fil ard, ose e vret duke bërë rrëmuj dhe shkatërrim në tokë, domethënë pa drejtësi përsëri. Fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, është njësoj sikur i ka vrarë të gjithë njerëzit. Ka gjuna i rëndësh tek Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye duhet që njeriu të ketë frikë Allahut subhanahu wa taala dhe të ruhet prej vrasjes, sepse vrasja është gjuna shumë i rëndë, edhe njeriu ngushton edhe mëshirën e Allahut, kur mëshira e Allahut ka përfshirë çdo gjë, kur der gjakun që ka ndaluar Allahu i Madhëruar, ai ngushton mëshirën e Allahut, lutja Allahun i Madhëruar të na ruajë nga çdo gjuna. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Në ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të saktë për dy bijtë të Ademit alayhi salatu wassalam, njëri prej tyre bëri kurban dhe ja pranoi Allahu, kurse tjetri nuk ja pranoi Allahu kurbanin. Edhe kjo ngjarje është treguar në Kur'an në surën Al-Maide. Në surën Al-Maide ka treguar Allahu subhanahu wa taala. Edhe personi të cilin nuk ja pranoi Allahu kurbanin, e urreu vllain e tij pse ja pranoi Allahu atij. Edhe për këtë arsye e vrau. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, çdo gjak që derdhë në dynja, i bire e Ademit i pari që e bëri vrasin, ka pjesën e vet të gjunave në çdo gjak që derdhet, sepse ai është i pari i cili e hapi rrugën e vrasjes. Sikurse nëse një person i fton njerëzit në një gjë të mirë dhe merr shpërblimin e çdo kujt që e ndjek në këtë të mirë, gjithashtu edhe kush bën një të keqe, ai merr gjunafin e vet të çdo kujt që e ndjek atë person në të keqe. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar që bijë e Ademit ka gjunafin e të gjithë atyre të cilët do vinë mbas tij dhe do të dënohet sepse është bërë imam në sherr. Është bërë drejtues në të keqe, duke i nxitur njerëzit për të vrarë njëri tjetrin, duke vrarë vllain e tij. Edhe pse u bë pishmon më brapa, por pishmolliku i tij nuk i vlet domos sepse vllai i tij vdiq. Edhe u vra. U der gjaku i tij. Kur thot Allahu subhanahu wa taala dhe nuk vrasin atë person që ka ndaluar Allahu vetëm se me të drejtë. Kur thot me të drejtë, këtu përjashtohet fjalë me të drejtë sepse Allahu subhanahu wa taala e ka lejuar me ligjin e tij që në shtetin islam, ligji i shtetit, jo individi, ligji i shtetit, të ndëshkojë ata persona të cilët e meritojnë ndëshkimin. Prandaj në ligjin islam ai person i cili vret, atë e merr shteti islam bëhet fjalë. Mbasi vërtetohet me fakte, me dëshmitarë që ai është vrasësi, dënohet me vrasje. Ai person i cili vjedh në shtetin islam, mbasi vërtetohet me fakte dhe me dëshmitarë në gjykatë që ai ka vjedhur, i pritet dora. Dhe kjo është vrasje me drejtë. Dhe kjo është drejtë. Dhe këtë ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa nëse njeriu përpiqet që ta ndërmarrë këtë lloj gjykimi vet, edhe pse Allahu i Madhëruar ka gjykuar që kush vret vritet, po e bën vet atë. E bën vet. Pa lejen e ligjit islam, në shtetin islam atë, jo në shtetin jo islam që s'bëhet fjalë. Po qoftë në shtetin islam. Edhe në këtë lloj rasti nëse e bën vet, ai ndeshkohet sikur ai është vrasur në të vërtetë. Tregohet në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam që ka diskutuar profeti sallallahu alaihi wasallam me disa sahabë për një person, e pyet dikush thotë dërguari i Allahut, çfarë mendimi ke nëse ndonjëri prej nesh gjen sipër gruas së tij një person tjetër, duke bërë immoralitet me gruan e tij? Tha Sa'd ibn Ubadah, o dërguari i Allahut, un po ta gjej, un ta vras. Un do ta vras. I tha profeti sallallahu alaihi wasallam, duan katër dëshmitar, përndryshe
Por ndryshe, nëse ti vjen edhe na thua neve që ai ka bërë moralitet, ne të ndeshkojmë ty në kamzhik. Nëse ti e vritesh, e thotë oj dërgoj Allahu do e vrasët. E thot profeti sallallahu alajhi wasallam, a çuditeni ju për xhelozisë së Sadit? Që është sa xheloz ai, sa i shkon në vret. Por thotë unë jam më xheloz se ai, dhe Allahu është më xheloz se unë. Edhe kuptimi i këtij hadithi është Buhariu hadithi është që unë jam më xheloz se ai, megjithatë nuk e lejoj që të vritet njeriu në këtë momenti. Nuk e lejoj, prandaj Allahu më dhuar ligjëroi më mbrapa, mbasi ndodhi një ngjarje e tillë, ligjëroi atë që quhet al-mula'ane, që të mallkoj gruajen vetën e vet dhe burrin vetën e vet, dhe nëse janë gënjeshtar, i bi mallkimi Allahut dhe ndeshkon Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa njeriu, nëse e gjen një person sipër gruas së tij, nuk i lejohet atij absolutisht atë ta vrasë. Llogarit dhe këtu shkon ligji islam. Edhe pse në ligjin islam, nëse një grua kapet, që ka bërë moralitet dhe vërtetohet me katër dëshmitar, që ka bërë moralitet, ose ajo e pranon vetë përpara ligjit islam, ajo ndeshkohet me vrasje. Edhe pse dënimi i saj është me vrasje në islam, nëse ti e shikon vetë atë në shpital nuk lejohet të vrasësh, sepse këto mund ta pranojë çdo kush, shumë bukur, del çdo kush pasaj, e vret gruan dhe pse vrasë sepse gjithë duke bërë moralitet. Për këtë arsye Islami ka ndaluar dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nëse ti e vret atë, ne të vrasim ty. Ky është ligji islam. Ligji islam ka drejtësi absolute sepse është për Allahu subhanahu wa taala, jo si ligjit e njerëzve, të cilët e ndeshkojnë njeriu atë kur nuk duhet ndeshkuar dhe nuk e ndeshkojnë atë kur duhet ndeshkuar. Prandaj kur thot Allahu më dhuar përveç se me drejt, kur e vjen me drejt bëhet fjalë për ligjin e Islam në cilin Allahu subhanahu wa taala ka lejuar ligjit edhe shtetit islam që ai të ndeshkojë ata njerëz të cilët e meritojnë ndeshkimin dhe jo individi. Këto gjëje në ligjet e Islamit që ndodhen në Kur'an, për shkak që kush bën këtë vritet, kush bën këtë përdoret më radhë dhe marrin qafirë si argument gjoje se muslimanët janë terroristë, janë kriminalë, apo gjithë janë shpifje, janë gënjeshtra, janë mashtrime të tyre, me anë të cilave ata duan të hedhin hijmë Islamin. Në vërtetë është Islami nuk është fe e cila i nxit njerëzit për të vrarë njerëzit padrejtisht. Por nga ana tjetër gjithashtu Islami nuk lejon që njerëzit të hypin mbi qafë. Prandaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam është pyetur, ka thënë dërguar Allahut, i ka thënë një person, nëse vjen dikush të më marr pasurinë, ka mos e jep. I tha dërguar Allah, por nëse ai më lufton, luftoje. Por nëse ai thotë më vret, ti je në xhenet. Por nëse unë e vras, ai je në xhenem, i thot profeti sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam që kush vdes duke mbrojtur nderin e tij, domethënë ti tash je duke mbrojtur nderin, jo atë kur gruaja shkon vetëm me kam të veta. Dhe vjen një person ty me forcë shpi për të përdhunu gruan. Jo, po ligji nuk e lejon ta vrasësh. E lejoj, po nuk e lejoj ligji. Ty me ligjin islam tu të lejohet që të mbrosh nderin tat. Sepse nderi është më i shtrenjtë se sa fjalët e njerëzve që kanë shpikur nga kokat e veta. Edhe nëse dikush vjen për të marrë pasurinë në shtëpinë tënde, ke drejt mbrosh pasurinë tënde. Kur je duke e parë, e ka flagrancë për ta mbrojtur, ose do të vrasësh të vrasësh, një të dy e ke. Vjen për të përdhunuar gruan, ke drejt mbrosh veten tënde. Kjo nuk quhet vrasje me padrejti. Kjo quhet mbrojtja e drejtës tënde, që ta ka dhënë Allahu i madhuar të jetë përdesë ti je gjallë. Nëse ti e le gruan tënde që ta përdhunojë ai dhe rri me duar kryq, ti nuk je një, ti je pler. Ti je pler, po them, nuk je njeri më. Ik shkon mbytu me urinën tënde se nuk je më njeri. Edhe sikur ta lejoj mos ta lejoj gjithë bota. Sepse kjo është e drejta që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala për mbrojtur nderin. Po qëse njerëzit gjithë do ta lejojnë këtë gjë, jo po unë nuk më lejon ligji që unë mbroj nderin tim. Ato u shkatruar një, shkon gjithë përdhunojnë sa duan se nuk ka problem se nuk ta lejon ligji. Pastaj kur shkon kapet ai kriminali, shkon bot 2 vjet burg, pastaj pagusa lekë del se s'ka bërë asgjë. Trim. Ndërsa ligji i Islam nuk funksionon gjëra të ndërforme siç funksionon në ligjet e qafirave. Në ligjet e atyre të cilët drejtësinë kanë barabartë me para. Ligji i Islam kush vret vritet, kush vret padrejtisht vritet. Ligji i Islam kush vjet dhe pritet dora, prandaj shikon ato shtete ku ka pasur Islam të pastër. Njerëzit i linin pasuritë rrugëve, nuk ka vjedhë njëri. Kishte ku të vjedhë, sepse u prishin 2-3 duar, varshin nëpër rrugë, e nuk guxonte njëri pas ta mendonte të vjedhë, jo të vjedhë më. Nuk guxon një të vjedhë sepse u varshin kokat. Ja ku i keni kokat aty që kanë vrarë. Kush vret kokën ja ku e ka këtu. Kuqi pëlqej të varet koka kështu, le të vinë, le të vras. Kurse sot çdo ditë nëpër gazeta shikon u vran njëri, u vran tjetër, u vran njëri, u vran tjetër, çdo ditë gjë e parë u vrasje. Këta
të cilët luftojnë terrorizmin. Luftojnë terrorizmin, po ne po i terrorizojmë njerëzit. Si po i terrorizojmë njerëzit ne duke i ftuar ta në Islam. Në një kohë që nëpër gazeta çdo ditë gjen vrasje. Edhe kush e gjithë kriminala, dënon 2-3 vjet, sa më shumë parë të ketë, aq më shpejt del nga burgu. Sa më shumë parë të ketë, aq më shpejt del nga burgu. Sa më pak parë të ketë, aq më gjatë rrin burg. Kjo tregon që drejtësia këtu nuk do thot drejtësi, por do thot para. Po pa të parë i ke drejt, po nuk pa të parë nuk ke drejt. Dhe kjo funksionon në gjithë ligjet perëndimore. Sepse këto ligje janë prodhimi i njeriu, edhe ato nuk funksionojnë nëse nuk ka korrupsion. Prandaj korrupsioni për të ligje është si lubrifikant për motorin. Prandaj këta të cilët na fryjnë veshët neve prej kaq shumë vitesh duke thënë terrorizmi, këta janë ato të cilët e nxisin terrorizmin e njerëzimit. Domthonë kur ti nxjerr për gazetë u vra filani, një pjesë e njerëzve do të tmerrohen duke dëgjuar këtë vrasje, kurse një pjesë e njerëzve do bëhen trima më shumë. Do të tmerrohen masa e gjerë të cilët nuk vrasin, e njerëz thjesht, edhe do bëhen trima ata të cilët vrasin dhe kanë këtë lloj shpirti, pse? Se thotë ky vrau, çai jeni asgjë. Kjo tregon që nuk pas asgjë për vrau. Edhe kështu që vetë mediat bëhen shkaktar që një pjesë i nxisin për të vrarë dhe një pjesë nxiten një pjesë tjetër për të shkelur me kamp. Shikoni, vllai musliman që u vra, lushin para ca ditësh. Çfarë ti bëj shteti aty? Çfarë ti bëj? Po qëse e ka parë, dhe me sa duket duhet të ketë parë, mund të dënoj disa vite, më disa vitesh deli pse. Delej, sikur s'ka ndodhur asgjë fare. Kurse ai që iku nuk thet më. Kjo është drejtësia si për cilën flasin ata, edhe pastaj na akuzojnë neve që ne jemi njerëz të cilët në muslimanë, që Islami fe terrorizmit. Islami është ai që mëson njerëz për terrorizëm. Edhe thon profeti sallallahu alajhi wasallam që janë terroristë, kështu pretendojnë ata. Qend. Pretendojnë që muslimanët janë terrorista. Në një kohë që ata shkojnë edhe i vrasin muslimanët në vendet e tyre dhe përdhunojnë motrat muslimane dhe vrasin fëmijët. Edhe pastaj kur muslimanët duan të mbrojnë vendin e tyre, thonë janë terroristë. E çuditshme këta njerëz. Vitet vrasin në shtëpi. Edhe nëse ti mbrojnë vendin tënd do të jetë terrorist. Në një kohë që ata në vendet e tyre me qindra janë vrasjet. Shikon, nuk ka vende perëndimore, mund të bëhen në vit 200.000 krime, 200.000 krime. Nga ato 200.000 vetëm 1/3 mund të gjendet gjithsesi kush e ka bërë, kurse 2/3 nuk gjenden fare. E megjithatë këto nuk i quajnë krime, këto nuk i quajnë terrorizëm, këto s'u bën përshtypje fare. Dhe as nuk i quajnë problem shkaku nga se kanë ardhur të llogjë që janë ta vetë shkaktarët e tyre. Kurse muslimanët janë terroristë. Prandaj musliman ne duhet të kuptojmë kush është qëndrimi jon i vërtetë, kush është feja jon, ta njohim, ta besojmë atë dhe mos mashtrohemi prej pislliqeve dhe prej mashtrimeve të mosbesimtarëve, se ata duan ta luftojnë Islamin, edhe kjo është puna e tyre. Ata punojnë për xhenem, kurse ne lutem Allahun më dhon të bëj për ato që punojnë për xhenet, edhe përfundimi është tek Allahu subhanahu wa taala, lutem Allahun më dhon të na ruajë nga çdo e keqe.